Ja goli i parë, 10. Loja është e qartë, një duartrokitje të madhe për Skyfter Blakaj. Sante kemi një komentim. Edhe Sante Skyfteri në komentim. Gati është gjithçka. Dy të parë, dy garusit e parë. Xuxi i pari kundër. Po një majtak po bën. Letë fundit ma si majtak i qisë ma nej. Kone qesim në Se apo lujon. Ky duhet me dalë anej. Ani që lujnë me. Se është majtak. Okej. Qanë po mbroj se Kroni kom me qatë Xuxin. Kronin. Apo me Kronin, okej. Kroni pra raundin e parë, Kroni me Xuxin. Xuxi fillon i pari, ju dy duni me shërbi me topa. Sa ma shumë, Xuxi. 40 sekunda i Po. kemi për këtë lojën unë me Jo, jo, qëtën, po, loja jote 40 sekunda. Edhe këti njëjtë. Edhe ati tani Po mi 40. topat gati. Hajde njerë shuton veç kështu me këshyr. Jo, s'ka veç. Pa prova jo. A? Provë? Bëni një test. Hajde prova njerë. Okej. Testi kaloi shumë mirë për Kronin. Testi ka lërë mirë ta shohim Okej. garën. Gati jemi, apo? Gati jemi publiku, e një gati, le të filloj countdowni, loja e parë për Xuxin! 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Xuxi! Ka filluar koha për Xuzin 40 sekonda. Duhet të shënoj sa më shumë nëse arrin ta qëlloj atë Federin aty në mes. Bravo. Bravo, E bravo. vret Kroni fenomenal. Bravo, Shumë Kron. afër Xuzin 20 sekonda. Xuz matja pak ma mirë. 15 sekonda deri në fund. Edhe më të jas një gol. Ja goli i parë, 10, 9, 8, 2 gola për Xuzin. Përfundoj Xuxi dy gola. Shipe, ti mbledhim na këto. Ishte shumë i mirë Kroni në port. Tani e ka radhën Kroni. Shohim a do të arrit ta fitoj këtë round ekipi Klan Kosovës.